Jemi rikthyer sigurisht në Pop Culture. Në fakt është shumë e kot ta themi Pop Culture. Pop Culture është aq identifikuese kjo dhomba komplete bardh me këto ngjyra ngjyra, saqë çdo njeri e dallon më një herë pa folur në fare. Pa folur në fare, po sigurisht që po s'folim, ne s'ka kuptim se po të paguhemi fundja, po gjithsesi unë doja të jemi shumë të lumtur pasi kemi të ftuar një nga personazhet që me sa duket po bën namin kohë të fundit. Ka ca kohë në fakt, ka shumë klipe, është shumë i talentuar, është shumë simpatik, ndër të tjera merr përsipër për të bëjë 100 gjëra njëkohësisht, këndon, ka portal, së fundmi Donati me Late Show, kështu që për momentin tani tek këngët Silvi Fort, mirë se erdhe. Faleminderit. Tani do të pyes gjë të parë, pse ti je fort? Pse fort kam brapa? Pyetja, për këtë pyetje ma bën gjithë. Në fakt kam menduar që ta mbaj sekret për një periudhë të gjatë, po, ose ndoshta në fund të emisionit do ta them. Jo, më jo, po shikoj, ti na jep na mashtrot pak, të na jep një version që s'është i vërtetë. Jo, jo, as nuk e bëj, nuk e bëj asnjë. Okej, tani fort në ç'kuptim fort. Atëherë janë disa kuptime, në fakt them drejtën, ma kanë bërë shumë herë këtë pyetje. Fort si antonim i dobët apo? Jo, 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 si. Nuk ka lidhje. Jo, nuk ka lidhje fare. Mos është bashkim, kam përshtypjen. Inicialesh. Jo. Me piano ndoshta forte? Jo, asa jo. E lëm në fund me sot. E lëm në fund. Mirë shumë, okay. Gjithsesi më mirë që u bë kjo që të fiksohet, ta fiksojnë njerëzit. Po, ajo që është e sigurt është që njerëzit nga shtëpia mendojnë gjithë që Silvi çuni fort. Fort, po pra fiks. Okej, kjo ide është dhënë në Shqipëri, po. Kurse në vende të tjera, domethënë, fillojnë edhe nuk kuptojnë edhe ide të tjera. Kurse në Shqipëri do marrë këtë kuptim ka fort, domethënë. Okay. E ke pas idenë të qartë që në fillim që do ishte ky, le të themi emrit i jotë. Po ka diku që në 2009-ën që e kam si. Dhe më ka, do të them, më ka pëlqyer mua dhe i ka pëlqyer të tjerë. E zgjodhe vetë, ti ishte fort pas apo ta zgjodhën të tjerë? Se kjo shpjegon shumë. Jo, e kam zgjedhur vetë dhe u ka pëlqyer të tjerë vetëm. Okej, okay. Ti dakorduar. Kanë dakord. Po, janë dakord. Mirë shumë. Okej, okay, Silvi ke një mori këngësh edhe klipesh në YouTube, për cilat ne edhe të duam sot nuk kanë kohë të flasim për të gjitha, por sigurisht do të flasim për ato më të fundit. Edhe nisim me White House, që ti del atje dhe je në formën tënde më interesante të mundshme. Këto detajet tuaj të karakterizojnë gjatë kohës, do të flas më tepër rreth klipit edhe rreth prapaskenave të produksionit. Edhe pse White House, pak të më të na e thuash. Atëherë, po, këtu do të fillojmë, tash do të gjitha do të tregoj, domethënë përveç asaj. Okej. Ideja është që ai ka mbi një vit që është xhiruar, domethënë janë xhiruar disa pjesë në disa vende të botës. Në Greqi, në Spanjë, Bullgari, në Shqipëri, në vende të tjera. Dhe normalisht janë bashkuar këto pjesë dhe klipi edhe ka qenë gati, por kemi pritur momentin e dur, domethënë tash që vjen vera, që nxehen pak gjërat dhe që duhen hequr disa gjëra. Më pëlqen shumë si e shpjegoj. Nxehen pak gjërat dhe duhen hequr disa gjëra. Pra ç'është një gjëra ashtu? Po, ajo është ideja. Dhe po White House ka lidhje me shtëpinë e bardhë. Ideja është shtëpia e bardhë, atëherë ishte ideja që do të xhiroj në një shtëpi të bani vil të bardhë, kupton? Edhe normalisht edhe brenda në tekst është kati i fundit shtëpia e bardhë, presim një tjetër shoqje me art. Ideja është edhe brenda në tekst, kështu që vendosim si përfundim të shnoj White House. Nuk besoj se në shtëpinë e bardhë atë reale në presim vetëm gra që hyn dhe dalin ose vetëm shoqe. Po, shtëpia e bardhë. Që ne lezetëm shumë sili, ta e përgjënë si shdo vetë. Ti kuptoj e po deshe. Ka këshu, janë sa këshu mesaje, ke përshu në YouTube dhe në nga. Sa këtë koduar. Ajo që po kuptoj është duke patur një prodhim të rrjo është madhe klipesh dhe këngësh, dhe temi që financimet nuk janë një problem për ty. Atëherë, un kam record labelin tim. Praktikisht do thua ekskluzive sot që kënga ime radhës do bëhet. Jemi them të drejtën në këtë periudhë të gjithë sulmojnë për të ardhur për të bërë këngë. Kjo është një periudhë pra prill, maj, qershor. Jemi gjithkohës full me xhirime, me pjesën e krijimit të biteve dhe të tekstit. Kurse mua më vjen vetë në studio, këtë do të thuash. Çi s'm vjen fati mua? Nuk di. Po, fiks. Edhe gjithsesi do të thonë jemi të hapur që të vazhdojmë. Un jam njeri që punoj, duhet të besoj e the pak më përpara 365 ditë. Kur është me 366, 366. Qa është njëti Silvi? A, thuet të leza? Thuet. Ujoj. Ta së thuet Bigjiresha, për ne? Jo. A, thuet të televizor. Jo, që të skrimi në unë i kështu njerë? Bigjiresha, ta përshëndesim. Përshëndesim gjithë Bigjiresha, që po në tjekin. Po. Jemi tek Pupaj. Po. Doli, neve pëlqyem shumë, do të di më tepër se sa. Domethënë, ajo që vëmë rreth, vonë pak më parë për White House, po ti ndjen këngë çdo javë, valla. Kështu i bie. Po, fix. Është një qëllim që a ke vënë vetes, kështu do të vazhdoj për një kohë të gjatë apo do vi një moment që do. Të paktën deri në mbylljen e sezonit veror, do mundohemi të bëjmë maksimumin. Okej. Dhe më pas kur të vi përsëri
sezonit tjetër do mundohemi të bëjmë në një album ose diçka të ngjashme. Nuk mendon se kjo gjë mund të konfuzojë pak njerëzit, një kaq shumë klipe për një herësh? Mendoj që njerëzit kanë nevojë për material, por që është diçka që sa kohë ke mundësi që të bësh ose ke kohë, mund t'i bëjmë. Pastaj më vonë që ndoshta nuk do kem kohë të merrem kaq shumë. Për shkak të impenjimeve të tjera. Po që për momentin sa kohë ka mundësi, normalisht, si ishte pyetja pak më parë? Për Popaj do flasim. Jemi te Popaj, xhirimet te ky jahtës. Po, është një po anije, sepse edhe jaht nuk kishte kuptim sepse duhet isha kapiten, kështu që nuk ka shumë dhe prandaj na duhej një ajo prej druri që rrotullohet aty etj. Parkohet ky jahti, ju lutem zakonisht që ta dim çuna herë pas here. Kjo është xhiruar në Karaburun edhe në Sazan. Ishim gati 40 veta në xhirime. Të gjithë, më pëlqen shumë, a ta marrë unë këtë këngën, ta gjej në shtëpi, etj. Plus edhe gocat e kërcenin shumë, se ishin shumica e gocave ishin kërcimtare. Kështu që këto lloj këngësh ritmike i pëlqejnë domethënë. Do të thënë ishin rastësisht gocat kërcimtare aty që po festonin. A jo, flas në xhirime, flas në xhirime kur vajti se kurse atë ditë domethënë kemi qenë nga kompania dhe tani po pa ka vetëm një Olivia. Aty shohim shumë Olivia. Shohim Olivia, po shohim edhe disa gocat të cilat nuk janë veshura si marinare. Shohim edhe disa gocat tjera që nuk janë veshura si marinare. I thashë këtë pjesën të makineshë, po që... Se këta janë të backstage-it, okej? Okay? Janë backstage, çdo gjë është backstage, do me thënë. Edhe... Po, kjo është shumë interesante, në fakt është shumë më interesante që është se qëfar ndodhë po, pra, dhe pra paskenës. Po, të vendosa dhe unë që të vendosja këtu. Kusë këtë qëni? Është një prej pjesës e staffit, brava, është shumë më i fuqishëm që shikoni, do me thënë. Mos të ndoha që! Dhe ideja është që vendosim më mirë të vendosim backstage, sepse në njerë për shumë fansat kanë më shumë dëshirë që të shohin pjesë nga backstage dhe sa vetë klipin, sepse klipin futen në shojnë, ose dhe këtu për emisionin, po janë skena që dalin për të parto. Bukur, bukur shumë. Tani, unë vëret që ka shumë Olivia këtu, njëra është me të zeza. Pse? Apo ishte pak me shëndoset të tjerat? Jo, gocat ishin gjitha shumë të mira, shumë profesioniste. Okay. Dhe normalisht është marrë pjesa e kostumeve me këtë pjesë, to janë pjesë nga backstage-et, të gjitha janë pjesë, do me thënë që si u tërbuam në atë ditë. Dhe... Bukur, bukur. Ja, është marrë ajo ata që janë marrë me pjesën e kostumeve, janë marrë edhe me gocat, kush do vishej kështu, kush do vishej... Super. Silvi Fort, më bëhet qefi që bën në të njëtën kohë muzikë, bën punën tënde, dhe po edhe knaqesh. Paske punë të vështirë, shumë. Jo, kjo është gjëja më kryesore, të në drejtën ka edhe diçka. Gjatë kohës së setit jam totalisht i fokusuar aty, ama jam i detyruar që kamera ta kapin atë lloj forme, pra që ne po kalojmë mirë këtu. Super, Silvi, falenderoj shumë që erdhe sot. Faleminderit. Edhe presim tani të tjera produksione, shpërfime. Në momentin, dalim në çdo momentin, kështu që të bëhen gati njerëz se shumë shpejt do dalin në çdo momentin. Okej. Super. Mirë. Shpresoj që të shohim të vërdallë në përklabe të ndryshme ti performon. Ktu jam unë. Atëre, për sa i përket performancës, siç e dini kam pasur, domthonë, albumi i parë ka qenë gjithë në anglisht dhe shumicën e performancave i kemi jashtë shtetit, sepse labeli jonë është lidhur edhe me një distributor të huaj. Okay. Kështu që normalisht je më shumë atje do të thuar se sa je këtu në Shqipëri. Shumica e shfaqjeve domethënë do bëhet jashtë këtë verë, po shoh që në Korik, në Gusht ka ekstrem shumë evente, dhe shumë koncerte. Dhe tash duhet të dimë të menaxhojmë kur do kemi booking, okay, në këtë ditë, pastaj ditën tjetër do shkojmë apo jo, se nuk e dim arim dot. Se njëri është në një cep, njëri është në një cep tjetër të Evropës dhe është pak problem. Super, punë të kemi thuaj se... Po, se të tjera qita. Punë të shëndet. Mi shumë si falenderit një herë sot. Ne bëmi gati për të shkëputur tani, ndërkohë që mos harroni asnjëherë që të zgjironi apo votoni Silvin nëse do të ketë pjesë të top list në Top Awards Top Channel.tv. Shkëputemi këtë një pas pak. Sa bukur është. Lore tash. Super.